Tashmë jemi në sezonin e ujorit. Këto janë shenjat e horoskopit që do të preken më shumë. Viti i ri po fillon me britsjapin dhe vëmendja jon, rikthehet me arritjet e qëllimeve tona, por tani është koha për të mirëpritur ujorin në atmosferën e tij inovative dhe të përqendruar në të ardhmen. Ujori udhëqet nga Urani, planeti inovacionit dhe revolucionit, ndërsa dielli kalon në këtë shenjë, pikpamja jon bëhet më humaniste, orientuar drejt komunitetit dhe ndoshta ekscentrike. Ne jemi më të aftë të heqim dorë nga gjërat e domosdoshme, të britsjapit dhe të shikojmë horizontet që na hapen, të kontribuojmë në shumë gjëra dhe të bashkëpunojmë duke ofruar perspektivën tonë unike. Karakteristikat e përgjithshme për të kuptuar më mirë një ujor, merrni parasysh planetin e tyre sundues Uranin. Planeti rebelimit, inovacionit, ndryshimit papritur dhe revolucionit, kjo na nxit të lëvizim përtej kufive dhe të çlirohemi nga modelet dhe kufizimet. Me pak fjalë, na kërkon të jemi vetvetja dhe ta lëm kreativitetin ton të shprehet. Ai ushqen frymëzimin dhe inovacionin dhe në të njëjtën kohë mund të sjellë papritshmëri në ngjarje. Për shkak të kësaj, ujori mund të duket i çuditshëm dhe individualist, por ata janë shumë pionier me ndje hapur. Duke refuzuar natyrshëm rregullat, ujori krenohet me rrugët e reja që krijon gjithmonë. Është tepër skeptik dhe pret prova për gjithçka, ndërsa dashuria për dijen dhe kërkimi e bën atë veçanërisht inteligjent. Ai mundohet të dallohet dhe të mos ndjek hapat e vendosur nga shoqëria. Ujori është i pasionuar dhe synimi i tij është të kontribuojë në shoqëri dhe komunitetin me të cilin punon. Nisur nga sa më sipër, për aq kohë sa dielli është në shenjën e ujorit, që të gjithë ne kujdesemi më shumë për miqësitë tona, për marrëdhëniet tona shoqërore, por edhe për të rësinë së cilës i përkasim. Në të njëjtën kohë ne sfidojmë dhe përqafojmë një mënyrë më krijuese të menduarit. Lëvizjet planetare gjatë periudhës së ujorit. Me honën e re tashmë të vendosur tek peshqit dhe ndikimin ende mjaft të fortë, ne vazhdojmë me Uranin, i cili është kthyer në rrugën e duhur pas gushtit, pasi u kthye në retrograd te Demi. Pra prisni ndryshime dhe t'i jepni fund çështjeve që janë lënë pas kaq shumë kohësh. Në të njëjtën kohë, nga 26 janari Afrodita do të kalojë tek peshqit dhe marrëdhëniet do të bëhen më ndërimtare dhe të qeta, të paktën deri në 20 gusht. Nga atje, hëna e plot në Luan, më 5 shkurt kundërshton diellin ujor, duke krijuar një skenë të zjartë me presione si në nivel individual, ashtu edhe në komunitet. Këto dy shenja, pra Luani dhe ujori, mund të jenë të kundërta, por ata të dy janë kampion të veçprehjes, kështu që kjo mund të jetë një kohë veçanërisht inkurajuese për të folur për atë që dëshironi. Shenjat që kanë më shumë gjasa të prekin shumë gjatë sezonit të ujorit. Është e vërtet që shenjat e horoskopit që festojnë ditë lindjet kanë derin e tyre dhe tërheqin vëmendjen tek ata. Megjithatë, ato nuk janë të vetmet që shenjat që kanë më shumë gjasa të preken shumë gjatë sezonit të ujorit. Është e vërtet që shenjat e horoskopit që festojnë ditë lindjet kanë derin e tyre dhe tërheqin vëmendjen tek ata. Megjithatë, ata nuk janë të vetmit që do të preken nga e veçanta të epokës ujorit. Çdo kush i lindur në shenjën në Dem, Luan dhe Akrep mund ta përjetojë këtë sezon me entuziazëm dhe vendosmëri intensive për të lënë pas të kaluarën dhe për të përqafuar një të ardhme të ndritur.